Mitrovica e verit është stacioni fundit për këtë tren që vjen nga Serbia. Ky tren është nisur nga Kraljeva dhe ndalet këtu, duke mos vazhduar tutje brenda territorit të Kosovës. Trenat e Serbisë operojnë ilegalisht brenda territorit të Kosovës që nga qershori vitit 2008, kur është ndalur linja e korridore Kosovë-Serbi për shkak të tensioneve të vazhdueshme politike. Por Prishtina dhe Beogradi pritet që të lidhen sërish përmes Hekurudhës, në rast se nënshkruhet një marrëveshje në mes të të dyja vendeve. Ne, le të themi si Kosovë, jemi gatshëm mbrana pak ditëve ta funksionalizojmë. Hekurudha jonë është funksionale deri në Mitrovicë të Jugut. Në pjesën veriore është funksionale, po ashtu me qenë se çarkullohet me 2-3 linja ditore, dhe unë them që në qovë se ka vullnet, një shpejt mund të arri funksionalizojmë dhe të kryojmë mundësi transportit malave fillimisht, po pse jo dhe transportit rrugtarëve, me një shpejtësim e tullë. Më 20 janar të këti viti, Kosova dhe Serbia kanë arritur marveshje për lëshimin një linje ajrore, Prishtin-Beograd. Ndërmjetësuesi për këtë marveshje ishte ambasadori Amerikan në Gjermani, Richard Grenell. Tani, Grenell synon që të dyja vende të arrin marveshje edhe për ecimin e linjes sekurodhore, Prishtin-Beograd. Në fillim të vitit 2017 pati tensione mes Kosovës dhe Serbisë, pasi Serbia tentoj të adërgonte në Kosovë një tren, në të cilin ishte ngjyrosur flamuri serb dhe shkruante në shumë gjuhë botërore: Kosova është Serbi. Tentimi autoriteteve serbe për të futur këtë tren në territorin e Kosovës pati tensionuar edhe më tepër situatën mes Kosovës dhe Serbisë. Por për dallim nga Serbia, Kosova ka e kurullë të vjetruar, në të cilën nuk janë bërë investime në 20 vjetët e fundit. Ky është një nga trenat që njëherë në ditë shkon nga Prishtina në drejtim të qytetit të Hanit të Elezit. Numri udhëtarëve që përdorin trenin si mjet udhëtimi ka rënë në mënyrë drastike. Në vitin 2007, me tren kanë udhëtuar 417.000 udhëtar, kurse në vitin 2018, trenin e kanë përdorur rreth 120.000 udhëtar. Rahime Mani së bashku me vajzën e saj të vogël e përdorin rregullisht të linje kurudhore. Ajo thotë se aktualisht treni nuk i përmbush nevojat e udhëtarve. Olaj katastrofë, për shembull me udhëtu me fëmijë të vogël është pengesë, se ftoft, tash dimë. Po ka pas lidhje për Maqedoni, do me thonën, po me kalimin e kohës janë ndaur. Tanë edhe kur kanë qenë si janë konë të regullt, njerë ka shku, njerë s'ka shku, do me thonë, asë gjësë konë e regullt, dhe shka. Ky është stacioni i fundit për Rahimen dhe vajzën e saj, pasi linja Prishtin-Shkup ka kohë që nuk është funksionale. Qeveria Kosovës planifikon të investojë mbi 200 milion euro për modernizimin e Hekurudhës. Shumica e parave do të jepen kredi nga Banka Evropiane për rindërtim dhe zhvillim. Si pas kryeshefit të Hekurudhave të Kosovës, Agron Thaçi, ky investim do të nënkupton të jetësimin e linjes Akropolis, e njohur nga vitet 70 deri në vitet 90. Kej bjen që Akropolis i arshëm, Mynhen, i linjës, relacionit Mynhen-Athin, do të kaloj lirshëm dhe sigurt në për Kosovë dhe do të ketë standardet e njëjta. Akropolisi ka qenë një nga linjat më të njohura ndërkombëtare, e cila është shfrytzuar nga kosovarët nga viti 1967 deri në vitet të 90-ta. Njohës i sistemit e kurudhor, profesori i fakultetit të inxhinierisë, Sadullah Avdiu, thotë se investimet në e kurudhën e Kosovës duhet të shtrihen në veçanti në modernizimin e koridorit të 10. Koridorit 10 për një është primar. Për fatë keq kalon në për Serbi, po unë shpresoj që spaku në aspektin ekonomik kjo duhet të i kalohet, nëse kemi vazhdojnë problemet politike, mështë këtë pengesën këtë drejtim. Po koridori 10 është për ne dominant. Edhe kurudhori, po edhe rrugori. Sepse kemi trasen linjën më të shkurt për të lidhë me Evropën. Edhe përmes saj, përmes tërë kontinentit. Koridori 10 është pjesë e rjetit e kurudhor kryesor, që përvec se lidhë me zvete shtetet e Ballkanit perëndimor, është po ashtu lidhja me shpejt me shtetet evropiane. Përveç vjetërsisë së Hekurudhës, edhe objektet që dikur shërbenin si stacione të trenit për udhëtarë dhe mallra, janë pothuajse të shkatruara. Kosova ka më shumë se 330 kilometra Hekurudhë, por përveç asaj në drejtim të Pejës dhe Hanit të Elezit, Hekurudhat e tjera janë të dëmtuara dhe nuk janë fare funksionale.